Procesi i rindërtimit në Durrës, që në kurjet e erës është shoqëruar me kryengritje nga shoqëria civile apo aktivistë, të cilët kanë ngritur alarmin se rindërtimi i objekteve ka gruposur apo dëmtuar trashëgiminë arkeologjike kulturore të qytetit. Aktivisti i shoqërisë civile Geri Emiri solli edhe një herë në vëmendje se gjetjet arkeologjike nuk janë monitoruar nga arkeologët, siç janë rastet e rindërtimit të pallatit të VIP-ave, shkollës Shaqe Mazreku dhe Marie Kaçulini. Që një pjesë e gjetjeve arkeologjike nuk janë monitoruar nga arkeologët dhe në disa raste ato janë shkatruar. Konkretisht në rastin e rindërtimit të pallatit të VIP-ave që njihet për bri bulevardit Dyra, nga monitorimi jon nuk ka pasur të pranishëm arkeolog në teren dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit si investitor, megjithëse nga Këshilli Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore Materiale ishte udhëzuar që të lidh marrëveshje për monitorim arkeologjik me Institutin Arkeologjisë dhe me Institutin e Trashëgimisë Kulturore, investitori nuk e ka lidhur marrëveshjen dhe punimet të cilat filluan në zonën drejt objekte arkeologjike, të cilat në mungesë të pranisë arkeologëve u dëmtuan. Kjo situatë paraqitet edhe në raste të tjera ku bëhet fjalë për ndërtim, siç është ndërtimi i shkollës Shaqe Mazreku në qytetin e Durrësit, ku kontrata për monitorim arkeologjik, sipas verifikimeve që ne bëm, kishte nisur rreth një muaj pasi punimet kishin mbaruar. Emiri tha gjithashtu se Instituti i Arkeologjisë i ka drejtuar Bashkisë së Durrësit dhe Ministrisë së Kulturës një kërkesë që evidentonte potencialin arkeologjik në zona, por nuk ka marrë asnjë përgjigje nga institucionet vendore dhe qendrore. Duhet kemi parasysh se Instituti i Arkeologjisë rreth një vit më parë se sa të nisnin punimet i ka drejtuar një kërkesë Bashkisë së Durrës dhe Ministrisë së Kulturës duke i vendosur ndjeni por potencialin arkeologjik që zona kishte. Megjithatë, Instituti i Arkeologjisë nuk u autorizua që të bënte gërmime paraprake dhe punimet për ndërtimin e pallatit nisën pa monitorim arkeologjik nga arkeologët dhe në kundërshtim me ligjin për trashëgiminë kulturore, në moment që u shfaqën gjetjet arkeologjike, punimet nuk ndaluan, por ato vijuan më tej duke dëmtuar dhe strukturat që dolën në dritë të paktën në janar të këtij viti. Punimet të cilat nisën për ndërtimin e shkollës Marie Kaçulini vijuan dhe gjatë natës pa monitorim arkeologjik, duke mos zbatuar ligjin për trashëgiminë kulturore që detyron jo vetëm monitorimin arkeologjik, por edhe ndërprerjen e punimeve në rast se ka dyshime apo dalin objekte të caktuara që janë me vlera për trashëgiminë kulturore. Kemi parasysh që aty është një objekt shumë i rëndësishëm që njihet si monument kulture i kategorisë së parë me emërtimin mozaiku pranë pallatit të sportit. Është një mozaik në teknikën bardezi shumë i rëndësishëm sipas arkeologëve. Procesi i rindërtimit në Durrës vijon në kurrizë të trashëgimisë kulturore duke i zbehur kështu mallështinë historike e qytetit antik.